Mirë më gjithë si shiku të nëruar gjeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizioni Publik të Kosovës. Deputeti Lëvizës vëtë vendosë jakë a bazi do të paracitet sot për intervistim pra në Prokurori Speciale të Kosovës pas paracitet së ti publike ditë më parë, ku pretendoj se eksistojnë video inqizimet të cilat të dëshmojnë zhdukja në mostrave rast, në rastin e astritit dhe harit. Ndërko nga Prokuroria Shtetit nuk kanë treguar nëse për intervistim janë fëtuar edhe personat të tjerë. Ndërsa nga Ministria Drejtsis e kanë konfirmuar për rëtëkan se Ministri Albulena Hagjiu është intervistuar me datën 18 janar për rrasë e shduke së mosrave të Deharit. Madje, pretendimeve të deputetit Haki Abazi, Ministri Adrecis u, u ishte përgjigjur me thirje nda i prokuroris për të jetuar, ato. Përfatsu e si juridik i familjes Dehari, avokati Tom Gashi, ka dekleruar se ka bërë kërkes në prokurori të marë pjesë gjatë marjes në pyetje të deputetit Haki Abazi. Gjukimi ndaj Pjetër Shales një sot nga ora 9.30, ndërsa për publikun transpetohet me 25 minuta vones. Me vendimin në me antë të cilit trupi gjukua si kërësuar nga a, volja, ka caktuar 21 shkurtin datë për fillimin e gjykimit të Pjetër Shales. është bërë ditur se zyra prokurorit të specializuar dhe mbrojtja viktimave kanë nga dy orë në dispozicion për t'i paracitur deklarat atë hyrëse ndërkat shalla u arestua me datën 6 mbëdjet mars të vit 2021 nga autoritetet belge dhe u transferua në hagë me datën 15 mbëdjet prill të vitit 2021. Personalitetet që dhanë kontribut dhe sakrifikuan për lirin e Kosovës u nderuan me medaljen prezidencialin nga e para shtetit vjosa Osmani. Në pesën bodjet vjetorën e pavarësisë e Kosovës, Osmani tha se me këto medaljen nderuan personalitetet vendore e të huaja që përmes dëshmive të tyre të reguan për mizorit e luftës në Kosovë dhe për ata që në ndihmuan në shtetë në, në, në e vendit. Një nga dëshmitarët që u dekorua nga presidentja është edhe embjetuar a familjes jashari, Besarta. Me medalje prezidenciale për kontribut në shumë sfera, u nderua në dhe Saranda Bogujevsi, shefa të njësive speciale operative, kapitenet Besarta e Fatmir Balaj, Togeri Adem Ribari, dëshmitari masakrës së sëreqakut, Ram Shabani, Ferdonije Čerkezi, Fadil Mucholi, dëshmitari masakrës së poklekut e shumë të tjerë. Një tërmet tjetër me fuqi 6.4 të shkallës rihter ka goditur djetur që një gore dhe sirin verjore duke shkaktuar viktima dhe dëme të reja në rajonën i cili e ndëvuan pasuajt të e tërmeteve shkatruese të 6 të shkurtit. Dridhje të reja të tokës kanë goditur Turqin jugore dhe Sirin veriore duke shkaktuar viktima dhe dëmë të reja në rajonin i cilë është endë duke i vuajtur pasojat të termeteve shkatruese të gjasht shkurtit. Si pas raporteve, termet i fuqis 6.4 në shkallën e rihterit ka goditur provincën Hataj, e cilë është provinca më e goditur nga termetet e kaluara, duke shkaktuar së paku 3 vdekje të reja, për deri sa mbi 300 persona ka njoftuar për lendimet të ndryshme. Por, Ekipet emergjente dhe ekipet mediale që gjindër në teren raportojnë se si termeti i fundit ka rëzuar tërsesh në dërtesat të cilat ishin dëntuar nga termetet e kaluara dhe në të cilat në shumë raste kishin filuar të kthehen banorët e dikurshën. Si pas tyre, qindra persona mund të jenë në rënoja dhe momentalisht përqendrimi të gjitha operacioneve është në gjetjen dhe shpetimin e tyre. Infrastruktura e shkatrua, si dhe problemet me telekomunikim, janë duke i vështirsuar edhe më shumë tentimet e ekipeve emergjente dhe vullnetarve, të cilët po tentojnë të arinë derit e këtë mbjetuarit, para se të jetë te e përvonë. Pas 14 ditësh në mision të kërkim shpëtimit në Turqi, pjestar të FSK së mbrëm janë këthyër në Kosovë. Në aeroportin e Prishtinës ata unë pritër nga kryeministri Kurti, ministri mbrojtjes Mehaj dhe nga komandanti i së general letnant Bashkim Jashari. Kreu i qeveris, ushtarët e Kosovës i dekoroj me medalje. Me këtë rast, kryeministri Ministri Albin Kurti dekleroj se pjestarët e FSK-së dhe në kontribut të madhë në kërkimin e personave të mbetur në Rënoja. Me këtë rast, Krye Ministri Albin Kurti dekleroj se pjesarët e FSK-s dhe kontribut të madhë në kërkimin e personave të mbetur në në Të nërë shikues ka për këtë edicion të lajmeve, bashkë të kohemi në edicion në rësë Mirë pafshimë.